Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion si çdo të martë mërkur në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Emisioni sot është një emision që do të fokusohet në 3 zhvillime, 2 prej tyre në Shqipëri, një tjetër që është jashtë Shqipërisë, pra që vjen nga jashtë Shqipërisë. Në pjesën e parë të emisionit, për rreth 1 orë 15 minuta do jemi të fokusuar në një intervistë me Ministrin e Brendshem, por një intervistë e cila nuk do të fokusohet në gjithë problematikën e rendit publik dhe atë që mbulon dikasteri i tij, por vetëm te problematika që lidhet me zgjedhjet, me situatën e prodhuar prej tyre. Çfarë do të ndodhë në 30 qershor, cili është reagimi i policisë, çfarë po bën realisht policia dhe a mundet Shqipëria. Pra do ketë pjesë politike që të zhvillojë zgjedhjen në këto rrethana dhe këto kushte në cilat ndodhemi. Në pjesën e dytë të emisionit do të fokusohemi tek një ngjarje mjaft interesante e djeshmja, e cila ka dominuar mediat ndërkombëtare, bëhet fjalë për fitoren në Stamboll të konkurrentëve për partisë së opozitës, Imam, i cili ka fituar kundrejt kandidatit partisë së presidentit Erdogan, mbase ajo që është më çuditshme është fakti që zgjedhjet janë përsëritur nga marsi, kur diferenca midis dy kandidatëve ishte prej rreth 13.000 vota në thuajse 8 milionë votues, ndërkohë që ripërsëritja mbas pretendimeve të partisë së presidentit Erdogan që zgjedhjet ishin të manipuluar ka shkuar në 780.000 vota, afro 9%. Duke u kthyer në një betejë çuditërisht ndër më interesantet edhe të politikës botërore. Thash në qendër të vëmendjes të mediave çfarë ka ndodhur realisht atje, e humb partia e Erdoganit, pra e fiton Partia Popullore Republikane pas 25 vjetësh Stambollin, pasi ai është dominuar fillimisht nga vetë Erdogani dhe më pas nga kandidatët që kanë ardhur nga partia e tij. Çfarë do të sjellë kjo fitore dhe pse ishte kaq e mediatizuar? Ndërsa në pjesën e tretë do të fokusohemi te një vendim i sotëm i kolegjit zgjedhor, i cili i ka dhënë të drejtë vendimit KQ-s për datën e zgjedhjeve, duke hedhur poshtë vendimin, pra dekretin e presidentit, edhe pse ka një debat mjaft madh nëse mund ta bënte kolegji zgjedhor apo jo këtë. Pra do jenë këto 3 pjesë të sotme të emisionit. Fokusohemi në pjesën e parë në intervistën me Ministrin e Brendshem, një intervistë tash edhe një herë do fokusohet vetëm te problematika e ditëve të fundit, jo tek situata e përgjithshme e rendit në Shqipëri. Zoti Leshaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Duket se jemi në një moment ndër më delikatë, vendi është i ndarë në dysh, nuk ka rëndësi fare shifra, dikush mund të thotë që kaq ka një rapal dhe kaq pala tjetër, por shqiptarët janë të ndarë. Pyetja ime është drejt për drejt. Kur do të votojnë shqiptarët, zoti Leshaj? E para do të them që shqiptarët nuk janë ndarë. Edhe nuk janë ndarë në dy palë. Mund të jetë politika e ndarë, por shqiptarët jo. Politika reflekton vullnetin e shqiptarëve që ka votuar për ata politikanë. Pjesërisht. Ç'do të them pjesërisht? Do të thonë që jo plotësisht. Padyshim, asnjë reflektim nuk është deri shqiptarët nuk besoj që janë të ndarë. Por ndërkohë keni shqiptarë në rrugë dhe shqiptarë që bëjnë fushat për zgjedhje. Shqiptarë kemi kudo, kemi edhe në burg, kemi edhe në rrugë, kemi edhe në universitet. Por shqiptarë politikisht tani. Por shqiptarët politik, ose partitë politike janë në një moment delikat të marrëdhënies mes tyre. Atëherë ju dini shumë mirë që demokracia është përfaqësim tani, se ne nuk mund të flasim në emër të popullit, dhe për sa kohë është përfaqësim? 2 partitë, cilat në total, duke mbledhur votat e vitit 2017, kanë avërsisht 50% të votuesve, 3 parti, një numër më i madh, po 3 parti më dha, janë sot në rrugë dhe njohin një datë, pra nuk e njohin datën 30 për zgjedhje. Kemi një grupim tjetër, që mund të jetë dhe mazhorant shënë si kap, mos i hym shifrave, që nje datën 30. Ka më përçarje të madhe sa kjo, zoti Leshaj? Ka, sigurisht ka përçarje më të madhe se këtë. Lufta civile? Jo, ka përçarje më të madhe se kjo. Kjo është një diskutim politik midis 2 grupe politike, ose midis një grupi i cili ka lënë politikën, de facto. Që kanë përfaqësimin e një numri të madh të qytetarëve të Shqipërisë. Përfaqësimi matet vetëm përmes zgjedhjeve. Për sa kohë që i shmangin zgjedhjes, ata janë akoma përfaqësuar. Nuk ngelet automatikisht shifra e fundit si shifra. Derisa s'kemi zgjedhje të tjera akoma. Tani kemi ardhur në skajin e mandatit, në atë periudhë kohore ku duhet riverifikuar mandati. Zoti Leshaj, kur do të bëhen zgjedhjet? Me datë 30 qershor. Presidenti i Republikës ka thënë që data 30 qershor nuk është më e vlefshme dhe ka quajtur puç kushtetues votimin 30 qershor. Kjo fjala puç është fjalë jashtëzakonisht me inflacion në Shqipëri, përdoret rëndom për çfarë do situate, por do thoshe që në Shqipëri po përdoret me inflacion gazi lotësielli, si mos përdoret fjala puç. Për gazin flasim ndoshta më vonë. Jo, do kthehem vetë çështja e gazit. 30 qershori është një datë e cila ka ardhur, vjen për shkak të astronomisë, si datë, dhe data nuk shtyhet. Sa i përket zgjedhjet po ashtu vinë jo për vullnet presidentit, vinë për vullnet të popullit shqiptar. Zgjedhjet vinë, nuk caktohen. Dhe 30 qershori është data e fundit kushtetuese e mundshme për të patur zgjedhje në Shqipëri. Ky është një interpretim ligjor që presidenti i jep një interpretim tjetër dhe ne nuk kemi arbitër, zoti Leshaj, për sa kohë nuk kemi gjykatë kushtetuese. Ka një arbitër shumë të qartë për zgjedhjet, është kolegji zgjedhor.
Ai është arbitri. Kolegji zgjedhor që gjykon një dekret Presidentit të Republikës? Është kolegji zgjedhor, diskuton çdo çështje që ka të bëjë me zgjedhje dhe është instanca e fundit gjyqësore. Ju keni deklaruar që zgjedhjet do ketë deri në datën 30 qershor dhe pa u dhënë vendimi i sotëm i kolegjit. Sigurisht. Pra e keni deklaruar edhe dje dhe më parë. Sepse ka deklaruar Kushtetuta e Shqipërisë. Ajo thotë që 30 qershor është data e fundit e mundshme. Kush interpreton Kushtetutën e Shqipërisë? Po është e shkruar. Po kur ka konflikt? Kur ka konflikt, zbatohet Kushtetuta. Po kur ka konflikt për zbatimin mes presidentit dhe presidenti nuk është palë në këtë rast. Presidenti është një person, një institucion i cili... Po ka tagrin të dekretojë në ekskluzive datën e zgjedhjeve. E ka dekretuar. Dhe ka dekretuar prapë një dekret. Kjo dyta nuk dihet. Pse? Jo, nuk ekziston gjykimi, është dekretim. Ka vetëm dekretim. Po këtë prapë duhet ta thotë gjykata kushtetuese, nuk mund ta thoni as ju as unë. Dekretimi është shprehur dhe dekretimi po zbatohet. Kemi një situatë kur në 61 bashkitë në Shqipëri, 27 prej tyre njohin dekretin e ri të presidentit dhe 34 njohin dekretin e vjetër presidentit. Normale është kjo situatë? Bashkitë nuk kanë rol në zgjedhje. Po kanë detyrim që të lirojnë ambiente për KZZ-t. Detyrimet e tyre kanë mbaruar. Detyrimet e bashkive kanë mbaruar ndërkohë. Bashkia e Shkodrës ju ka kërkuar të lironi KZZ-n që keni zaptuar KQZ-ja. Bashkia e Shkodrës apo Bashkia e Kamzës e tjerë mu kërkojnë që mos bëhen zgjedhje. Po, sepse thonë që jemi në respekt dekretit presidentit. Ekstrem interesi me këtë fakt. Te thoni ju, zoti Lesha, nuk mundet një kryetar bashki, sigurisht, unë përflas për ato që them unë. Dhe unë prandaj them kush është arbitri. Arbitri është populli shqiptar, i cili jep verdiktin e tij ditë e zgjedhjeve. Po, populli nuk del në rrugë, thotë jemi me kështu me atë votimit. Patjetër, po te kutitë e votimit, të dyja palët janë për votim. Çështja është që për datën nuk bjem dakord. Për datën njëra palë referon presidentin, njëra palë referon KQZ-n. Për datën është rënë dakord kur është bërë kushtetuta. Kushtetuta thuaj që zgjedhjet mbahen në mënyrë periodike çdo 4 vjet dhe presidenti ka caktuar si datë zgjedhjesh datën e fundit të mundshme kushtetuese. Dhe ka bërë një dekret të dytë sërish të firmosur nga presidenti të botuar fletoren zyrtare dhe sipas Kushtetutës së Shqipërisë çdo gjë që botohet në fletoren zyrtare hyn fuqi më njëherë. Dekreti i dytë i presidentit është konsideruar nul. Nga dy instanca më të mëdha se sa vetë presidenti. Pra nga Kuvendi i Shqipërisë, për nga vetë presidenti ka dalë, pra që është përfaqësuesi sovran i popullit shqiptar. Kuvendi i Shqipërisë nuk ka drejt ta anullojë dekretin e presidentit. Jo, nuk ka drejt, thjesht e ka konsideruar nul dhe ka nisur një procedurë përkatëse për presidentin dhe një gjykata më e lartë në Shqipëri për zgjedhje që është kolegji zgjedhor. Këto dy janë. Ndërkohë që dekretet e presidentit në parim duhet shkojnë gjykatë kushtetuese që ne se kemi. Varet, ka dekrete ndryshme. Ka dekrete e presidentit që shkojnë në gjykatë shkallës parë. Ju pra u kam pasur vetë rast në presidentin në shkallën e parë kam zgjidhur e dytë kam zgjidhur dekretin. Zoti Lesha, ndërkohë ju jeni të vendosur për zhvilluar zgjedhjen datën 30 qershor. Ndërkohë opozita ka Ne nuk jemi të vendosur, ne jemi të detyruar të shkojmë në zgjedhje, të detyruar prej Kushtetutës. Kush mund të ishte alternativa? Po kush ju detyron ju zoti Lesha të shkoni në një përplasje që rrezikon të jetë përplasje civile? Jo, nuk rrezikon të ketë përplasje civile, sepse nuk ka një konflikt civil në Shqipëri. A keni ju informacione zoti Lesha të klasifikuara, flas si Ministri e Brendshme, si polici, nga shërbimet e specializuara që mund të ketë probleme në datën 30 qershor? Probleme mund të ketë datën 30 qershor. Probleme të nivelit të rendit publik, probleme të kriminalitetit, po jo probleme të konfliktit civil. Keni informacione apo keni hamendje? Kemi edhe informacione që mund të ketë tentativa për të shkaktuar probleme në nivelin kriminal të çështjes, po jo në nivelin civil. Po grupet caktuara kriminale, si çdo ditë kemi probleme kriminale në Shqipëri. Kush është grup kriminal? Ata që tentojnë të kryejnë Parcpahia apo Dhurata Çupi janë grup kriminal. Jo, nuk merrem me emra, po grupe kriminale ose individ që zhvillojnë veprimtari kriminale ka shumë. Ata që dalin përballë ligjit janë kriminalë. Dhe përse grupe kriminale brith kanë ditën në përdjell dhe që kanë gatshëm të kryejnë veprim kriminale në datë 30? Grupet kriminale në gjykimin tim, zoti ministër, duhet jenë në burg. Jo domosdoshmërisht. Grupet kriminale shkojnë në burg pasi konsumojnë dhe pasi u provohet veprimtaria kriminale. Grupet kriminale ka edhe shumë tjera që mund të jenë të konsideron grup kriminal, padyshim që ke... Nuk po flas për konkretisht, nuk po flas që ka informacione për tentativa për të bërë veprimtari kriminale, patjetër që ka. Zoti Lesha, ndërkohë, përveç kësaj që ju e quani veprimtari kriminale, kemi një deklaratë të qartë të kreut të opozitës bashkuar, zotit Lulzim Basha, i cili ka deklaruar që në datën 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje, që opozita është e vendosur të mos lejojë zhvillimin e zgjedhjeve. Nuk e ka specifikuar se përse bëhet fjalë, por ama në interpretimin tonë, dhe këtu po jap interpretimin po e quaj gazetaresk, rrezikon që përfaqësues të opozitës të përplasen për të mos lejuar. Dhe në këtë rast janë mbrojtje dekretit presidentit. Deklarata të kësaj natyre kategorike që nuk do të ketë zgjedhje janë deklarata absurde, sepse kush është Lulzim Basha, apo unë, apo tjeri që të përcaktojmë ka pas ka zgjedhje. Po pse deklarata kategorike e kryeministrit që do të ketë zgjedhje nuk qenë absurde? Do të ketë zgjedhje për arsye se kryeministri
ka në dorë një element, ka në dorë një parti politike dhe një aleancë politike e cila është rreshtuar për të marrë pjesë në zgjedhje. Dhe ata do marrin pjesë në zgjedhje. Kaq. Ai nuk deklaroi që do marrin pjesë. Pala tjetër deklaron që këto zgjedhje janë të paligjshme. Ai pala tjetër më thotë ne do të marrim pjesë në zgjedhje. Po ju s'do ketë zgjedhje. Ka deklaruar mos marrin pjesë në zgjedhje dhe ju e dini shumë mirë shkakun sepse nuk marrin. Sigurisht e di. Por kjo tjetra që s'do të ketë zgjedhje në mënyrë që merr përsipër të komandojë gjithë Shqipërinë, kjo më duket pak për te absurde. Si do t'i zhvilloni zgjedhjet ju nëse opozita do dalë për të penguar zhvillimin e zgjedhjeve? Po e marr gjithmonë hipotetike. Ku ta merrni ju? Çfarë mundësie keni ju që të realizoni, të lejoni? Unë nuk besoj që opozita si e tillë, se pastaj ha diskutim dhe çfarë është opozita. Mua më drejta të ngresh çdo lloj hipoteze si këtë. Dakor, patjetër. Por ne dimë një gjë, ne dimë që qytetarët shqiptar në masivisht janë të gatshëm dhe po e testojmë për ditë përmes zhvillimit të fushatës elektorale, po shohim që qytetarët shqiptar janë të gatshëm dhe janë të ndërgjegjshëm për të ushtruar përgjegjësinë e tyre. Opozita dëshmon të kundërtën, zoti Leshaj, që me qindra mijë qytetarë mblidhen në një protestë për të mos zhvilluar zgjedhjet. Këtë nuk e vendosim dot, se nuk i kemi matur kush është te dhe kush andej. Dhe e vetmja mundësi e artë është mundësia kushtetuese për të hapur kutit, për të hapur lokalet e zgjedhjeve dhe për të parë si do të reagojnë shqiptarët ndaj tyre. Vetëm kjo është rruga. Tani, zoti Leshaj, mbas e keni shumë drejt, por po flisni për kushte normale. Po, normale. Ndërkohë që duhet ju sjellën vëmendjen tuaj dhe besoj ju e dini se keni qenë këshilltar i sigurisë kombëtare, që në vitin 2016 Dipër dhe në vitin 2017 të paktën në Durrës dhe në Lezhë janë të dëshmuara me përgjime të plota se çfarë ka ndodhur me zgjedhjet. Për shembull, dua t'ju pyes, meqense se jeni ministri i Brendshëm sot, oficeri policisë i quajtur Robert Aga, që i përgjigjet kreut të Komisionit Sigurisë Kombëtare, unë t'ju garantoj që t'ju jap çfarë do qefi. Dhe ai thotë që mos bie atë keshin aty. Apo në rastin tjetër, kur sërish i drejtohet deputetit Qefalia, unë jam pjesë e PS-s dhe nuk e ndroj as për 1 milion vjet. Besoj regjia mund t'i ketë gati në nxjerrje. Një oficer policie që deklaron jam pjesë e PS-s dhe nuk e ndroj për 1 milion vjet. Quhet shef policie? Me sa di unë, policia duhet të jetë depolitizuar. Përgjithsisht po. Përgjithsisht në Shqipëri policët janë të depolitizuar. Një drejtor policie që thotë deri në vdekje jam me PS-n, normalisht duhet jetë sërish pjesë e forcave të policisë? Nëse kjo do të provohej në mënyrë ligjore, jo, nuk do të jetë. Por kjo ndërkohë është në me zërin e tij në përgjim. Mund ta fshejmë kokën si struci dhe themi se shojmë. Nuk po fshejmë fare, nuk po fshejmë kokën fare si struci dhe bëj them këtë edhe herë. Në qoftë se kjo provohet në mënyrë ligjore, ai s'mund të jetë dhe s'do të jetë oficial. Megjithatë, edhe moralisht mund ta pezullonit ju këtë person i cili do shkojë nesër të organizojë zgjedhjet në Dibër, nëse është akoma në Dibër? Jo, unë ju them me përgjegjësi të plotë që politika është dhe moral, se ligji pastaj është tjetër. Politika është moral, megjithatë morali nga politika jonë është i dëbuar, është dëbuar prej kohësh. Dhe me këtë ne justifikojmë çdo gjë. Jo. Vjedhjen e votës. Jo, sepse nuk e kam dëbuar nga vetja ime moralin. Atëherë zoti Leshaj, përse ky person bëhet akoma po marru një persone mund të ketë shumë. Jo, më lini t'ju them. Po. Për arsye morale nuk mund të përjashtohet dikush nga policia e shtetit apo nga administrata publike. As pezullohet. Kushtet e pezullimit janë të përcaktuara në ligj. Duhet i provohet diçka që të pezullohet dikush. Ka me 10 shembuj në politikën shqiptare, në politikë po, dhe në administrat ku personat akuzuar kanë dhënë dorëheqjen derisa të zgjidhen akuzat ndaj tyre. Dorëheqja po, dorëheqja do të ishte rekomandueshme për çdo që është në akuzë. Deputeti tjetër i thotë që të bijem aty atë keshin, si thua. Ndërkohë që po Aga i thotë shefi policisë Dibrës, inshallah thotë mos më çojnë nga bulqiza të pushoj pak. Në fakt sot më rezulton që mbulqiz, paktën deri para disa kohësh ka qenë pikërisht keshi. Një tjetër punonjës i Ministrisë Brendshme i rënë në përgjime. Tani, mund t'ju citoj edhe një rast tret. Nxirrni pak dhe rastin tjetër, 13 më lutem. Kur një tjetër person me precedent kriminal në ndjekje nga policia, në ndjekje nga prokuria, i thot drejtorit të ujësjellëse ose një përgjegjësit të ujësjellësit, mje pak lista të shohim kush është me PD-n që ta kërcënojmë. Është janë. Tani, nxirrni vetëm faksimilet. Zoti Leshaj, zgjedhja janë këto, të lutem, se ju jeni njeri i formuar, keni qenë general, keni shkruar libra, edhe në moralin tuaj qytetar, jo atë politik. A janë normale këto zgjedhje? Zgjedhjet. Jo, këto gjëra në zgjedhje. Ky komunikim. Nëse do ta verifikoj. Komunikim, ky është akt kriminal. Ti thua tjetrit mjep listën që ata të PD-s t'i kërcënojmë. Po duan parë, zoti Fevziu, a di çfarë merakull kam unë këtu, se unë e kam kollaj
E dina të historinë e Biblës me atë gruan e përdal që donin ta mbysnin me gur, edhe që u thot Jezusi, i e pyesin ç'të bëjmë? Se duhet mbytur, sipas ligjit duhet mbytur me gur. I thot po. Kush nuk ka mëkatuar asnjëherë, le të kapi gurin dhe të bjerë i pari. Kjo nuk është e mjaftueshme. Dhe u tërhoqin gjithë. Dakord. Se po bëjmë orakull moral, Shqipëria tëra sot është për polan duar. Jam shumë dakord, zot Leshaj. Po edhe në botë ka të paktën një 3000 vjet, po marr 13 që vidhet. Po kur të kapin duke vjedhur, dënohesh, nuk justifikohesh që me që kanë vjedhur tjerë para meje, mos vjedhur. Por a di ku e kam merakun, se këtë morali mund ta bëjmë tash. Edhe mund dalë tani unë pjesën morale. Ja kam këtu, e kam diskutimin këtu. E di ç'po i bëjmë, po e masakrojmë një dosje e cila mund na shpërbente. Duhet me i thirr atyre që ti tunim kajçik. O ke puna e të na japin votën ose t'ikin ke shtëpia. E thot një person që ju sot e keni në burg, e keni ndjekje, të akuzuar për grup kriminal, ndaj një punonjësit shtetit. E rëndësishme që është në burg. Ndaj një punonjësit shtetit. E thot për vota këtë, se nuk ka hyrë për vota. Vetëm fakt që njohim nga kjo është ai zotëri është në burg. Po jo për vota. Është për tjetër gjë në burg. Për krimet kryera. Ndërkohë që personat e tjerë të përfshirë vota janë oficerë policie dhe do organizojnë ose do ruajnë zgjedhjet. Më le vetëm them këtë që po i bëjmë një dëm kësaj dosje. Kjo dosje është masakruar një proces i rëndësishëm penal, për arsye se kjo dosje, e cila duhet ishte mbyllur sot, këta duhet ishin shkuar në burg gjithë ata që kanë konsumuar vepra penale, se ka filluar në 2016, jemi në 19. Patjetër. Ata duhet ishin arrestuar në flagrancë fakt. Ka një afat 2 vjeçar një proces hetimor, i cili ka kaluar tashmë. Dhe në vend që ta çojmë në gjyq dosjen, e kemi çuar në media, e kemi çuar edhe në Gjermani, dhe po e masakrojmë, e kemi nxjerrë jashtë logjikës të dosjes. U kemi dhënë alibi gjithë tyre. Kur mbas 3 vjetësh, asnjë veprim nuk bëhet, asnjë person nuk arrestohet, asnjë person nuk thirret pyetur. Kush çfarë shpresë tjetër mbet vetë drejtorësh medias? Ne shqetësimi ynë qytetar edhe politik do të jetë ta çojmë dosjen në prokurori dhe të presim përfundimin e saj. Të çojmë dosjen në prokurori. Ndërkohë që kjo është vlerësuar pikërisht nga dekonspirimi. Ta 2 oficerë policie do organizojnë prapë zgjedhje zoti Leshaj. Oficerët e policisë nuk do asistojnë. Do asistojnë zgjedhje. Do merren me organizimin. Atëherë ç'punë ka ky që thotë ju jap 1000 vota, ju dua 1000 vota? Ky oficer policie. Po ky tjetri me mbiemrin Kesh që shkuar në Bulqis, fiksa ditë nuk kërkonte, që sot sërish janë. Unë kam dëgjuar se në Shqipëri jetoj, kam dëgjuar shpesh në periudha zgjedhore që çuditëra ndryshme janë këta që premtojnë nga 1000 vota. 1000 vota premtojnë ata që nuk japin dot as votën e vet ose të familjes tyre. Kjo nuk e di, po kjo duhet verifikuar. Kjo mund të jetë mitomani, por ne kemi me fakt, minimalisht ky person nuk mund lejohet të organizojë votim. Si mund të kërkosh opozitës të shkojë në zgjedhje me këta persona që ta tjenë akoma? Sot po ju them, policia e shtetit ka 0 rol në organizimin. Po ç'punë kanë pasur oficerët e policisë që të marrin pjesë në zgjedhje në këtë rast? Urdhëro shifi. Unë nuk mund të gjykoj rastin. Unë mund të them që kushdo qoftë është në cilësi individuale aty. Ka devijuar, nëse është e vërtetë. Duat kemi 1000 plus, poshtë plus 1000 nuk i pranoj. Ç'punë ka oficeri policisë të flasë për zgjedhje? Ku ka një vend normale, po flasim për normalitet. Si mund t'i kërkosh opozitës ty në zgjedhjen këto rrethana? Dhe tjetra. Po jo nuk është kjo rrethana. Çfarë rrethana? Ministri Brendshem dhe thatë që nuk keni hequr dorë nga morali, ndryshe nga shumë tjerë që kanë hequr dorë nga morali. Si e gjykoni bisedën e pararësit tuaj me oficerin e policisë, që i thotë nga ana institucionale shkon, po ti mos e çaj, fal, se duhet ta përdor. E kemi, është përgjim me zë. Nxirra pak zërin që ta dëgjojmë me zë. Dhe për zërin nuk mund të gabojmë as ju dhe as unë. Si e sigur mendoni ju që kryetari i Komisionit Ligjeve i thotë mos e tënë do të cilin për më lart dhe mos e çaj se s'po e zgjas. Që është një drejtor që ai thotë, një deputet që i thotë është kryetari i Komisionit Sigurisë Kombëtare, përdor të njëjtën gjuhë. Zoti ministër. Po mirë, le ta bëjmë këtë ushtrim moral tani, të lajm duart, po të them edhe unë zota kisha thënë kurrë. Po ku ti vlen? Por ndërkohë këta persona janë lojë sërish. Nuk janë lojë ata persona, në kuptimin e zgjedhjeve nuk janë lojë, nuk kanë asnjë rol në zgjedhje këta persona. Po ç'rol kanë pasur në 2016 që janë asnjë rol s'kan pasur. Po pse janë përfshirë atëre? Po janë përfshirë individualisht mund të përfshihet në shtëpi. Çfarë mund të bëjë sot një oficer policie i cili merr përsipër, del nga mend dhe merr përsipër rolin që si takon? E drejta është koncept natyrisht juridik, por është dhe koncept moral. Moralisht, sikur ju tishit kryetari i opozitës dhe të dinit gjithë të që ka ndodhur dhe ta vërtetonit me përgjime, sikur unë të isha kryetari i opozitës, do të bëja atë që ka bërë pjesa 2 e emisionit që keni sot. Çfarë? Imam Oglu në atje. Që me gjitha ato situata ai shkon në zgjedhje, megjithëse ja vodhën zgjedhjet në fazën e parë në mars, shkoi prapë dhe fitoi me thellë. Por Recep Tayyip Erdogani tregoi që bë ka zgjedhje normale, i numëron normalisht votat dhe pranon dhe humbjen. Jo, do them këtë tjetër. Që se besonte kush? Ai që qartazi u penalizu në mars, Imam Oglu, shkon prapë në zgjedhje, nuk bëri luftë.
Nuk tha që tani me qenë se është kjo situatë, Po, ne dalim nga loja. sepse deri më sot ata i s'ka kanë asnjë njohur rrugë tjetër. gjithmonë Sa do zgjedhjet, mos na pëlqej. edhe kur i kanë humbur, dhe nuk ka pasur, deri tani ka pasur ide, pretendime, por nuk ka pasur faktim. Ndërkohë kemi faktime i dosje policie dhe minimumi nuk ka asnjë reagim minimal që këta njerëz të pezullohen përkohësisht. Derisa të verifikohet juridikisht, ë? Po Nga ana përderisa të ligjore. verifikohet Po të paktën juridikisht. të pezullohen. Po pezullimi ka një ligj për policinë e shtetit. Unë nuk mund ta pezulloj një oficer policie për çështje të paprovuara. Po Nuk në mundem. qoftë se dikush ju bën një denoncim për një oficer policie, SHKB-ja nis hetim? Patjetër që Po për nisë këta pse s'ka një hetim? Unë nuk e di nëse ka patur hetim në atë kohë apo s'ka patur. Jo, s'ka patur hetim, sepse e pranuan para se ditë. Unë këtë nuk e di, se sinqerisht kjo është një rast i cili është shumë brapa në kohë. që të përgjohen 15.000 telefonata, të bien brenda gjithë ta njerëz që flasin për vjedhje zgjedhësh, është trafik votash, nuk ka rëndësi dhe askush mos penalizohet. Është normale? Po që të penalizohet duhet që të mbyllet dosjen. Duhet që dosja mos dalin në media dhe mos të shkojnë në gjykatë. Po duhet ishte mbyll para një viti. Su mbyll. Para një viti, më shumë se para një viti duhet ishte mbyllur. Su mbyll. Sepse për fat keq, ata që kanë patur dosjen dorë e kanë shpërdorur politikisht, nuk e kanë përdorur juridikisht. Po kjo dosje nuk ka pasur një person, zot Vlleshe, ka pasur 3 prokurorë të ndruar deri tani. Po, Të 3 kanë shpërdoruar politikisht. Përfshi prokurori që kanë dorë se sot. kush e ka patur dorë se di, por di që Janë ndruar 3 prokurorë, ja them unë. Fakti që ka mbaruar afati ligjor i dosjes dhe askush nuk është proceduar, askush nuk është dërguar në gjykatë, tregoj dhe për më tepër që dosja është publikuar e tëra në Shqipëri dhe jashtë saj, tregon që me kjo dosje është përdorur politikisht. Po pavarësisht kësaj, ndërkohë nuk ndëshkohet askush më zot ministri. Nuk ndëshkohet askush. Nuk ka rrugë tjetër. Po si s'ka rrugë? Ne me publikim ne u kemi dhënë, po japim alibi të gjithë personave të prekur nga dosja. U kemi dhënë alibi. Kushdo që është munduar ta përdorë politikisht, mbase mund të ketë përfituar ca kredite politike për të zgjuar diskutim politik, po personave të përfshirë u ka dhënë alibi. Tani nëse unë ju bëj pyetjen tjetër, e heqim pjesën juridike, në gjykimin tuaj mbasi lexuat këto përgjime ose i dëgjuat se po t'i nxjerr me zë është dhe më e frikshme. Zoti ministër, çfarë mendimi keni ju për zgjedhjet në Dibër dhe në Durrës? Unë ta them drejtën. Am thoni një përkufizim si gjykoni ju zgjedhjet në Durrës dhe në Dibër? Po s'kam në gjykim për to. Po si s'keni Ministri Brendshem, s'keni gjykim Po për s'kam se zgjedhjet? janë tash unë do të merrem me Keni qenë punën këshilltari i time. sigurisë kombëtare të Po, nuk kryeministit. kam patur të bëj me zgjedhjet. Siguria kombëtare me zgjedhjet nuk është marrë ndonjëherë dhe nuk kam patur në gjykim të dhe s'jam marrë shumë ata. Thjesht më krijon një shije të keqe kur i dëgjoj kështu. Tash është problemi që duhet verifikuar thjesht. Gjithsesi, dua t'ju jap mundësinë e prezumimit të gjithë atyre të cilët ende nuk është shprehur dikush për këtë. Por atëherë, Do një prezumim për ta se ndoshta s'është shumë. Moral, me që flasim kuadri moral. Ministri i Drejtësisë Ilir Usmajli, sepse 2 persone përmendet emri vllai i tij dha dorëheqjen. Presidenti i Republikës Ilir Meta për një video të publikuar dha dorëheqjen ndërsa drejtësia t'i jepte një. Ndërkohë persona tu që përfliten sheshit asnjë as politik, as i administratës, pra quaj policisë, se po e fus tani jo te pjesa politike, asnjëri s'ka dhënë dorëheqjen. Një polic që deklaron mbetet një pyetje zoti Feziu, se tash me këto përgjime sot bëhen për 1 një milion qëllim. vjet jam me Partinë Socialiste, thotë drejtori i policisë është. Jo, këto përgjime bëhen me qëllim për të hapur një rrugë për te provat. Fakti që këto përgjime nuk e kanë çuar prokurorin te prova, ngre një pikë pyetje të madhe nëse ka patur prova apo s'ka patur. Si ta vërtetojmë këtë në zoti Leshe, për sa kohë asnjë nga personat e implikuar nuk është thirrur të pyetet nga policia. Madje edhe për dosje. Jo, prokuria, sepse kemi verifikuar asnjë nga personat, përfshi drejtorin e arsimit, që i thot live në telefon drejtorit shkollës që o shko voto, deklaro votën publike bashkë me familjen, o do ikësh nga puna të hënën, as ky nuk është thirrur të pyetet. Dhe kjo Zoti Dako, mbasi sistimit 1 vit në studiot televizive, më në fund e thirri policia ta pyes. Mbase s'kan bërë asnjë gabim. Të parë që po pyeten janë tani. Të parë që po pyeten, po. Dhe përpara zgjedhjeve. Pyetja thelbësore ngelet pse kanë humbur 3 vjet. Kush është ai që ka varrosur këtë dosje për 3 vjet? Dhe këtë nuk është as policia, as politika, po është prokuroria. Dhe a ka të drejtë si mund a ka të drejtë opozita sot. Dhe ka thënë prokuroria për gjithë ka të drejtë, zoti Lesha, opozita sot mendoj që me këtë që ka ndodhur me dosjen 184, 339, apo dhe me denoncime tjera në gjithë Shqipërinë, të mendoj që zgjedhjet do vidhen njësoj përmes të njëjtit mekanizëm dhe për këtë arsye s'ka hyrë. Po edhe sikur të jenë gjitha të vërteta këto. Edhe sikur të jenë gjitha të vërteta. Prapë këto nuk janë argumente për mos hyrë zgjedhje. Sepse po çdo mekanizëm nuk tregon bëjmë. Dakor, na pas kanë vjet zgjedhjet. Çdo bëjmë tash. Do të heqim dorë nga zgjedhjet. Do të themi një sistem jo zgjedhor. Personat që kanë vjedhur zgjedhjet. Po janë 2 procese të ndryshme, nuk mund të kushëzojnë njëri tjetrin.
ata persona që kanë bërë shkelje do të gjykohen, ndërkohë Po që si zgjedhjet na do të vodhen bëhen. një herë dhe hyni prap, na vjedhin prap. Po ne nuk mund të stopojmë historinë tani. Po si Që do të themi, kjo nuk është histori, është aktualitet. Jo. Zgjedhjet, po flasim për zgjedhjet e reja, zgjedhjet e radhës. Ne s'mund të stopojmë zgjedhjet e radhës për faktin se kemi dyshim se disa zgjedhje më para ka pasur pa rregullsi apo dhe vjedhje po desh. Dhe lidhja këtyre me njëra tjetrën është pak përtej arsyes. Po kur kushtet nuk janë për një zhvillim normal të zgjedhjeve, se po i kthejmë një batute me ndeshje futbolli, edhe Shqipëria doli jashtë nga fusha në Beograd dhe nuk u lejuat vazhdonte më ndeshjen për arsye të rrethanave të krijuara. Ishte vetë ekipi tha ne nuk mund zhvillojmë ndeshjen këto rrethana dhe i dha të drejtë gjykata e Zvicrës. Pra dhe në këtë rast, me këta kanë drejtë tonë që me këto prova ne nuk shkojmë në zgjedhje, sepse ne nesër na vjedhin. Ku në shkojmë zgjedhje, dakor. Zgjedhja gjehet me një kompromis mes palëve, se nuk mund të zgjedhje. Si jam unë autorizuar si mund të dalësh nga sistemi, të heqësh dorë nga politika dhe pastaj të kërkosh një zgjedhje jashtë saj. Se kemi edhe rastin e presidentit. Hoqi, pra, zhbëri datën e zgjedhjeve dhe kaq. Dhe na tha që Shqipërisë do të ketë zgjedhje, kaq. Tani dhe i kthejmë kundër, mbas këtyre që kanë ndodhur në Dibër dhe në Durrës, ju mendoni që në Shqipëri zhvillohen zgjedhje normale, zoti Leshaj? Në Shqipëri janë zhvilluar zgjedhje mbas këtyre të 16-s, janë zhvilluar zgjedhje në 17-ën. Ku është dosja 339? Kjo e Durrësit, që kërkon listën e PD-s. Po, 2017 që kërkon listën e PD-s për të hequr nga puna një person me precedent penal i liruar nga burgu 8 muaj më parë dhe që është sërish në burg sot. Po si mund të përdoret një argument sporadik në miliona vota për të vënë në pikpyetje një zgjedhje e cila është e konfirmuar në 4 cifrisht në nivelin kombëtar dhe ndërkombëtar. Natyrisht, po 1 ose 2 apo 3 apo 10 raste shërbejnë pasaj për të justifikuar, për të argumentuar dhe për të analizuar gjithë fenomenin. Nuk mundet të arrish në deduksione të saj natyre, do të pakte një minimum mase kritike për të arritur. I rikthejmë sërish, sepse po i rikthejmë sërish çështjes datës 30. Zoti ministër, me datë 30, çfarë mundësish ka policia për të garantuar zgjedhje siç thonë ju? Dëgjoj se ç'thot një deputet i Parlamentit të Shqipërisë. Më nxjerr pak material nëmër 9. Unë po ju them, nuk ka zgjedhje sepse kam pyetur drejtorin e policisë së Fierit, sa forca policie këtë si qark? 600. Që do thotë, në 600 ti ke 580 qendra votimi në qarkun e Fierit. Ke 20 policë të ngelen gatshëm. Tanim folë si oficer policie, është e pamundur ta ruash? Shumë e pamundur. Sepse do ketë incidente, në Verinjë nuk bën zgjedhje, këtu nuk bën zgjedhje në Kamës, në Ska Parku zoti Meta, pavarësisht se mbështetës madhe që ka nuk bën dot zgjedhje, edhe në Berat në disa qendra votimi, pra zgjedhje. Rrezikon të ketë përplasje sociale, përplasje? Dhe do ketë dhe përplasje. Atëherë si mund të ketë zgjedhje? Mund të ketë zgjedhje. Pra ti thua Fieri ka 600 policë për 580 qendra votimi. I bie një policë akoma. Pa që në çdo qendër votimi ke një policë. Në çdo qendër votimi ke një policë 10 metra distancë me kodin e ri zgjedhor. Po. Dhe grupet të gatshme të ndodhet ty një incident në qendër të Fierit. Në të njëjtin kohë ndodhin Divjak, në të njëjtin kohë ndodhin Ballç, në të njëjtin kohë ndodhin Batos. Ku ke polici? Do vesh ti për të shuar incidente këto është pa mundur. Ka qenë drejtor policie, drejtues lokal, është deputet Parlamentit të Shqipërisë, bën një llogari e cila me gjykimin normal duket ju referuat si deputet, po ai po flet si policë tani këtu. Po bën pjestimin e numrit policëve me numrin e qendrave dhe po përdor një argument i cili duket racional në gjykim. Argumenti nuk është racional, për arsye se policia nuk është këtu për të përballuar masivisht gjithë popullin shqiptar. Në qoftë se ne kemi këtë idenë që gjithë populli shqiptar do ngrihet kundër zgjedhjeve, policia do të bëjë asgjë. Fare, s'do të merret. Se policia nuk është këtu për të frenuar popullin shqiptar që të bëjë atë që do populli shqiptar. Nëse janë 10-15 për krahas të opozitës çdo qendër votimi. Policia ekziston për të marrë me kriminalët. Dhe policia shqiptare është plotësisht në gjendje të merret me kriminal, sepse kriminalët janë pak, nuk janë shumë, nuk janë shumicë. Kriminalët janë pak në Shqipëri. Po nëse dalin qytetar në çdo qendër votimi, edhe herë, policia nuk është për të marrë me gjithë popullin shqiptar. Nuk është ky opsion, nuk është skenari përse ekziston policia shtetit. Pra nëse opozita do arrijë të nxjerrë qytetarët, do jetë pamundur zhvillimi i zgjedhjeve. Nëse opozita ka popullin e vet. Po, në të gjithë Shqipërinë. Opozita mund të fitojë zgjedhjet fare kollaj pastaj. Po jo, nëse opozita arrin të mobilizojë qytetarë në të gjithë Shqipërinë. Policia po thoni që ka të pamundur. Një pyetje kyçe që është për opozitën është kjo, se policia opozita pretendon që është e aftë ti shkatroj zgjedhjet, ti prishi, ti pamundsoj ato. Po pyetja është këtu, nëse opozita që ka kaq e fuqishme, sa të shkatrojë një proces tërë zgjedhor,
pse nuk e përdor këtë fuqi për ta rregulluar këtë proces zgjedhor? Pse nuk e përdor këtë fuqi për të bërë zgjedhje të ndershme, të drejta, për t'i fituar ato? Sepse opozita mendon që zgjedhjet, unë po i përgjigjem tani në emër tyre se s'kam këtë autorizim, por ata pretendojnë që këto zgjedhje nuk zhvillohen për sa kohë, kanë përgjime dhe fakte sipas tyre. Nuk zhvillohen se i ka ngel hadri, ka inat, përshkuar. Po ata pretendojnë që janë shumë të fuqishëm. Unë bëj një pyetje, një kriminal ç'pun ka me zgjedhjet? Një person me precedent penal ç'pun ka me zgjedhjet? Asnjë punë. Po pse hyn atë? Drejton zyrtarët e shtetit për të Po nuk besoj që drejton zyrtarët e shtetit. Nuk besoj. Tash mund të marrim jashtë kontekstit ose raste sporadike dhe mund të pastaj të arrijmë përgjegjësinë mbar kombëtare. Nëse do ketë një reagim tillë tash masiv, çfarë do bëj policia? Policia e shtetit do zbatojë ligjin. Ligji i parashikon policisë shtetit që ditën e zgjedhjeve mos të ketë rol fare. Po. Fare. Këtë ka parashikuar. Kjo është pra. Do të qëndroj 10 metra larg qendrës. Do të qëndroj larg zgjedhjeve dhe do të ndërhyj vetëm nëse kërkohet nga autoritetet që administrojnë zgjedhjet. Që është KZZ. KZZ, po. Pra ky është roli i policisë ditën e zgjedhjeve. Periudhën para zgjedhjeve ka rolin e përditshëm, të mbajë rendin, sigurinë dhe të kujdeset që krimi të jetë në vendin ku i takon, ose në burg ose në djegje. Dhe në qoftë probleme njëkohësisht në të 5000 qendrat e votimit, si do ta zgjidhni zot Vëlleshaj? Bëni edhe pyetje më të vështirë se kaq. Thonë nëse do të godasit 500 meteorë Shqipërinë atë ditë ç'do bëj. Po jo, po marrim supozimin që në 5000 qendrat e votimit mund të ketë mbështetës të opozitës që do shkojnë. Supozimi që ne të kemi probleme në 5000 qendrat e votimit është i barabartë me supozimin e goditjes 5 meteorëve njëkohësisht. Pra e quani nul si mundësi. Është i përjashtuar si mundësi. E përjashtuar si mundësi, patjetër. Sepse unë jam i bindur, besoj fort, që shqiptarët janë të qartë për përgjegjësinë që kanë si qytetarë të vendit, për të ruajtur vendin e tyre. Vendin tim dhe tonë, po vendin e tyre. Nuk besoj që shqiptarët mund ngrihen kundër krye institucionit tyre që janë zgjedhjet. A ju duket normale që shqiptarët në vitin 2019 të votojnë si në këtë rast, nxirr pak numrin 15, lutem, se kishte sot ka botuar Kastro Dervishi, një studius i njohur, një gjë mjaft interesante që tregon se si votojnë në vitin 1958 dhe nuk besoj se do jemi shumë larg. 15-ën tregon që nuk do jemi shumë larg. Pra bëhet fjalë për një nxirri pak, urdhëro. Flet votimi, kandidati për deputet ka vetëm një emër, Fronti Demokratik, dhe të shkojë të votoje. Kështu po rrezikojmë. Jo për fajin tuaj, natyrisht, po për rrethanat e krijuara. Zgjedhjet janë mundësi. Demokracia është mundësi për të marrë pjesë. Bojkotimi, abandonimi i tyre është përgjegjësia e tyre që s'marrin pjesë. Tash ne nuk mund të krijojmë të shpikim kandidat me zor. E rëndësishme është që mundësia për zgjedhje të lira është e dhënë, e garantuar, nëse dikush mundohet ta bojkotojë sistemin për ta sjellë këtë nivel, është çështje tjetër kujt. Megjithatë, po flas se folëm për reagimin e opozitës. Ndërkohë thatë që policia nuk ka të bëjë fare me zgjedhjet, por kam vënë re që kryeministri ruhet me forca speciale, si rastin e Shkodrës. Përse forcat speciale shoqërojnë kryeministrin në aktivitetet elektorale, zoti Vëlleshaj? Kryeministri edhe shumë funksionar tjerë të nivelit kushtetues kanë rrugë personale. Madje edhe zoti Basha ka rrugë nga policia dhe nga garda. Pra, nëse personalitete e larta shtetërore lëvizin, ata shoqërohen nga forca sigurie. Nëse ndaj tyre ka një nivel të shtuar rreziku, shtohet dhe niveli i masave të mbrojtëse. Sigurisht ka patur një nivel të shtuar kërcënimi, edhe publik, për shkak që janë të lidhur me opozitën, e cila dele bllokon rrugët, organizon prita. Dhe sigurisht që do të çfarë do bëj? Do të lihet që sa policë kanë qenë në Shkodër për të garantuar. Po nuk e di numrin, nuk e di sa ka qenë numri, mitingun e kryeministrit, i cili është kryetari i Partisë Socialiste në këtë rast dhe po bën fushat elektorale për partinë e tij. Kur vjen puna në rrugën fizike, fizikisht nuk ndahet kryeministri nga kryeministri dhe kryetari i PS-s, fizikisht. Por rrugja trupore është e tillë. Ne thash i ofrojmë shërbim sigurie Lulzim Bashës, i cili del edhe drejton sulmet ndaj policisë. Ndërkohë ngjalli një reagim shumë madh fakti që ju keni takuar shefin e shoqërimit ose një nga shoqëruesit e zotit Basha, se nuk e di eksaktësisht pozicionin që ai ka pranë grupit të shoqërimit të zotit Basha, një efektiv të Gardës së Republikës dhe sipas Partisë Demokratike i keni deklaruar atij që ndaj zotit Basha ekzistojnë informacione për një kërcënim ose për një rrezik të rëndësishëm. Dalin shumë pak të vërteta nga Partia Demokratike në kohët e fundit. Atëherë pyetja është ndryshe, a e keni thirrur ju shoqëruesin e zotit Basha? Zoti Fevziu, ju thash që Garda e Republikës ka për detyrë ligjore, ha diskutim nëse zoti Basha është kryetari i partisë më të madhe të opozitës parlamentare apo jo, por ne ende e konsiderojmë si të tillë. Patjetër. Se kështu ligji i Gardës parashikon që Garda ruan fizikisht kryetarin e partisë më të madhe opozitare parlamentare. Patjetër.
Dhe ne ende e quajmë zotin Basha kryetarin e partisë më të madhe Dhe bëni mirë, parlamentare. sepse edhe ne e dim që realisht është akoma pavarësisht Në këtë situatë, disi skizofrenike në vend, ku sfidat në arenë publike janë shtuar dukshëm, ku kemi patur protesta të dhunshme, ku kemi patur dhunë në protesta, ku në protesta janë plagosur pjesëtarë protestues vetë, nga vetë protestuesi, keni parë besoj. Patjetër, ka pasur çdo protest, ka pasur ngjarje të tjera. Pra kemi patur incidente që nga protestues tjerë janë goditur. Ka incidente gjithmonë protesta. Në 20-30 vjet Shqipëri ka pasur gjithmonë. Dhe duke qenë se zoti Basha është drejtuesi këtyre protestave, është pjesë e tyre fizike, autoritetet e gardës e kanë çmuar të nevojën për të menduar nëse i duhet rritur apo jo niveli i sigurisë zotit Basha. Po këtë e gjykon Garda e Republikës. Garda e Republikës patjetër. Po ju si Ministri Brendshem përse keni thirrur shoqërues të zotit? Garda e Republikës është varësinë time. Patjetër. Dhe përgjegjësinë politike për veprimet apo mosveprimet e gardës i mbaj unë. Dhe unë, përpara se garda të merrte veprime konkrete për shtimin e rojeve të sigurisë, në mënyrë që kjo mos të keq kuptohej etj. Me radhë, i kam quar në mënyrë diskrete një pyetje zotit Basha, nëse ja keni quar përmes bodyguardit? Përmes bodyguardit në rrugën. Keni dot një rrugë tjetër? Kjo është rruga më konfidente e mundshme. Mund të rrisën sekretaren e përgjithshëm Partisë Demokratike, mund të rrisën një ish deputet, sigurisht nën kryetari i kisha Komisionit gjetur të Sigurisë. Po këtë rrugë kam gjetur. Po, edhe? Edhe kjo është rrugë krejtësisht normale. Për ta pyetur nëse e konsideron normale apo jo. A e konsideron jo normale? Edhe kjo punë është e mbyllur. Po i folet ju për një rrezik? Nuk ka patur rrezik, pra s'kim pas asnjë informacion për rrezik shtuar. Thjesht ju donit. Ne kemi shtuar, a më tha që kemi shtuar masat për kryeministrin. Zoti Lesha, një pyetje kam, përse mos ta bënte këtë komandanti i gardës, po duhet ta bënte. Komandanti i gardës nuk komunikon me drejtuesin e partie politike. Jo, po ai mund të flisë me bodyguardin e tij dhe ti pyeste nëse kishte nevojë për të shtuar grupin. Unë i kam përcjell një mesazh zotit Basha. A mund të ma thoni mesazhin cili ka qenë? Me që tani u bë publik. Kaq që ju thash. Çfarë keni thënë ju bodyguardit të tij? Në kushtet e situatës që kemi, mendohet të rrisim nivelin e sigurisë për të gjithë personalitetet që garda kanë mbrojtje. Edhe kryeministri që është rritur, e pati ju që është rritur. Po i kishte forca speciale, autoblinda. E për tjerë, edhe për mua është rritur, e për tjerë. Po. Dhe në këtë kuadër, ai është pjesë e të njëjtës kategori personash në ruajtje. Po përse duhet ta pyesni të mos ta bënit? Që të mos keq kuptohet politikisht, sepse gjithçka keq kuptohet nga kjo opozita jonë sot. Gjithçka. Çdo vullnet edhe në më normali keq kuptohet, siç keq kuptohet edhe kjo. Po, a ka të drejtë opozita ta mendojë këtë si një lloj mesazhi kërcënimi? Po nëse janë kërcënim, po ata e konsiderojnë kërcënim, sepse ju në rrugë institucionale mund ta bëni këtë bisedë. Po nuk ka një rrugë institucionale për këtë. Jo institucionale, po në rrugë institucionale garda nuk duhet ta pyes as se kush do të jetë shoqëruesi i tij. Duhet të caktojë një oficer të radhës. Patjetër. Por në fakt ai ka një oficer të cilin e ka shumë afër. Ka një lidhje shumë të afërt me të. Dhe kjo ka ndodhur gjithmonë në Shqipëri. Është pjesa e diskrecionit. Kjo quhet diskrecion. Duhet pak gentleman në pikë. Nuk e kanë, nuk kam ç'i bëj. Po kjo ishte ju çua një kërkesë diskrete që të mos keq kuptonte shtimin e masave të sigurisë. Kaq. Kjo s'meriton më tepër trajtim për mendimin tim. Po gjithsesi sot që keni bërë, jeni penduar që keni bërë këtë bisedë? Pse do të pendohesha? Se i përcjell një mesazh normal në rrugën më diskrete, në rrugën më të pa keq kuptueshme për mua. Por kur në vitin 2011 për shembull pati informacione që kishte disa probleme me kreun e opozitës, zotin Rama, në atë kohë Ministri Brendshem menjëherë shtoi ose Garda e Republikës, Ministri Brendshem shtoi rojet e tij dhe nuk shkoi të çonte mesazh personal. Rama ka patur informacione për kërcënim të jetës së tij. Po, dhe shtoi rojet. Në këtë rast nuk jemi në këto kushte. Në këtë rast jemi në kushtet e një vlerësimit të përgjithshëm. Dhe nëse ju bëj pyetjen kur ka ndonjë kërcënim ndaj zotit Basha? Jo. Nuk keni asnjë informacion as ju as agjencitë e tjera ligjzbatuese? Nuk ka pasur asnjë informacion. Ka qenë në kuadrin e shtimit të masave në përgjithësi. Zoti Lesha, ndërkohë që ju keni ndaluar ish deputetin Barspaia, për një periudhë kohë keni shoqëruar ish deputetin Durata Çupi, arrestimi i Spais u bë live në televizor. Nuk mund të prisnit ju dhe ta ndalonit kushtet e tjera, ose ti kërkonit paraqitjen në drejtorinë e policisë? Jo. Ndalimi i kujdo nuk është atributi i ministrit Brendshem dhe nuk merret ministri. Paktën unë s'merrem me të. Dhe sa i përket zotit Spahia, di që zoti Spahia ka qenë i shpallur në kërkim. Një ditë përpara mos harroni kemi patur skenat. Ai nuk ka pasur asnjë informacion për të qenë në kërkim, të paktën siç ka deklaruar. Edhe herë. Nuk ka rëndësi të kesh informacion, kur shpallash kërkim. Një ditë më parë kemi patur skenat të tmerrshme, historikisht të turpshme për Shqipërinë dhe për Shkodrën. Është djeg një shkollë. Madje kam dëgjuar dikë këtu, në studion tuaj, se në këtë periudhën të cilën është një periudhë skizofrenike kjo që po jetojmë, dhe
të gjitha dufet kanë shpërthyer në sipërfaqe. Domethënë ditët njëri thoshte që po, ti djegim shkollat për shpëtuar Shqipërinë. Më duket ju kujtohet e keni pasur këtu. Tani po, nuk ishte fjalët e shkollat. Ishte fjalët e KZZ tani sepse bëj fjalë ishte shkollat. Shkollat shprehmisht, po nuk ka rëndësi. E para se ky hym në një debat tjetër. Me çfarë të drejtë KZZ vendoset në një shkollë kur bashkia nuk e jep të drejtë. Shkolla administrohet nga bashkia. Po jo se nuk e ka. Shkolla është një ndërmarrje e përbashkët e bashkisë dhe e qeverisë. E qeverisë, po. Po me çfarë drejtë? Mjediset i ka bashkia, parat i jep qeveria, mësuesit i jep qeveria. Mjediset i ka bashkia. Po si mund të kapim me kështu? Si zaptohet një Po nuk zaptohet, po ja kushtojmë shkollën një ditë qëllimit institucionit më të lartë që ka Shqipëria që janë zgjedhjet. Po këtë do bëjmë me mirëkuptimin e bashkisë. Është dita e zgjedhjeve është dita e më rëndësishme, institucioni më i lartë në Shqipëri. Kishte një keq kuptim dhe s'kishte akoma një vendim. Kishte një keq kuptim, pra jo keq kuptim, po kishte një debat juridik midis bashkisë dhe qeverisë. Me çfarë drejtë shkon e zapton dhe mbron me policë? Si mund dali bashkia? Si mund dali bashkia kundër një vendimi të cilin vetë ka marrë një herë, ka caktuar KZZ-n, vetë. Sepse ishte një dekret për zgjedhjen. Po dekreti nuk e zbaton drejt për drejt bashkia. Ka institucione që të cilët ja përcjellin bashkisë. Patjetër, po ishte një konflikt. Nuk është bashkia një institucion që komunikon direkt, është në varësi drejt për drejt presidentit. Dhe ka një rang në transmetim live, ndërkohë që është një person publik që mund të shfaqej vetë. Zoti Spahia dhe disa të tjerë persona në Shkodër janë ndaluar në flagrancë. Zoti Spahia, me sa jemi informuar unë, nuk është kap nga policia në çast atje dhe është shpallur në kërkim. Dhe është deklaruar, ka qenë deklaruar në deklaratën publike të policisë, zoti Spahia ka qenë i shpallur në kërkim. Dhe normal, nëse ai nuk e dinte momentin që ka marrë vesh që jam në kërkim nga policia, ai do të ishte paraqitur vetë. Ai ka deklaruar që s'di gjë akoma, s'm ka thënë askush që jam kërkim. Po nuk ka mënyrë tjetër përpos bërjes publike të faktit. Megjithatë, dalimi kështu live në moment i një ish deputetit të opozitës, ju duket normal? Nuk më duket normal fakti që ai inskenon se inskenimi e bëri vetë, ai sfidoi. Se aty paktën e mori vesh me sa di unë në emisionin televiziv. Ja than njerëz. Po, që je live. Unë tani do të dal, mori dhe vuri u kablua, sepse nuk e dinte që ishte në kërkim. Të paktën ai kështu deklaroi, tani unë po referoj të. Jo. Dhe ndërkohë, ai ka qenë shpallur publikisht tash. Dhe ai mund ndalojë dhe mbasi të mbaronte emisionin televiziv dhe pak më vonë edhe në një rrethan tjetër. Normalisht policia ka detyrë ta ndalojë në momentin e parë që bjen kontakt me të. Dhe sipas shtypit nuk është lejuar as sendet e tij personale dhe është në izolim plot. Nuk e di. Se nuk mund trajtohet një deputet si të jetë një kriminal, edhe kriminalit nuk mund t'ia pengosh. Jo, digniteti i gjithëve është i barabartë. Dhe policia në fakt nuk ka asnjë lloj tagëri të bëjë një diferencim apo një hierarki të dinjitetit një deputeti apo një qytetari të thjeshtë. Në këtë kuptim s'ka asnjë diferencim në këtë punë. Nuk di detajet e trajtimit atje. Nuk besoj kur që policia të shkeli sadopak. Nuk është policia jonë policia ashpër që mund të abuzojë. Po si është policia, po i kujtoni skenat me gaz lotësiellës, zoti Leshaj? Cilat skena? Policia, skenat e bulevardit të ri, ku hidhej gaz lotësiellës në familjarët që qëndronin. Në bulevardin e vjetër, jo të ri, është hedhur gaz shpesh herë këtu. Është hedhur gaz dhe plumba. Po, patjetër. Në shumë raste. Madje, nëse ju kujtoj, herën e fundit, në 2011, është hedhur gaz së pari. Por u hodh keq në mënyrë jo profesionale, si për herë, në një gjendje kaotike të policisë, dhe pastaj u hodhë dhe plumba. Dhe tashi, në një seri protestash të dhunshme, të panjohura në Shqipëri, që nga... Mos flasim për nivelin e dhunës në protesta, Niveli i dhunës ka qenë ekstrem. Po, mund t'jetë më ekstrem për para, kështu që mos i hymë kësaj. Kur ka qenë më ekstrem? Sa të duash. Në 14 shtator të 98-ës, në 21 janar 2011-ës, po të flasim për dhunë, ju garantoj ju japë në pamje që të shihni. Po ju them që niveli i dhunës i përdor në kohët në protestat e fundit ka qenë ekstrem. I rrezikshëm për jetën. Molotovi është përdorimi masiv i molotovit, është përdorim masiv i armës. Nuk është goditur asnjë polic. Është goditur polic. Ka pasur raste të tjera ku është goditur polic, shihen në 20 janar 2011, goditen policët drejt për drejt. Është goditur polici me molotov në shpinë, është goditur protestuesi me molotov në shpinë, keni pamjet po desh të shihni që e ka shpëtuar policia. Po, nivel dhune është kur godet drejt për drejt policinë, ju tregoj pamjet e 20 janarit, pamjet e 98-ës që kanë qenë dhe më armë, madje to kanë qenë protesta tjetër lloj dhune. Por diferenca, jo, në dhunë nuk ka diferencë. Diferenca është vetëm në përgjigjen e policisë, e cila ka qenë përgjigje proporcionale
Shumë e tërhequr. Dhe si e përligjni ju, zoti Leshaj, përdorimin e kaq të shpesht gazit lotësiellës? Tashi, menaxhimi i dhunës që ushtrohet nga turma ka vetëm këtë mjet. Në të gjithë botën. Është standard i gjithë policive në botë. 191 vendet të botës e kanë në dispozicion gazin dhe e përdorin. Urdhro shije, me që folëm se ka pasur dhunshme apo jo, kjo është protesta 21 janari 2011, urdhro shije territorin e kryeministrisë, se si goditet brenda rrethimit dhe perimetrit rrethus, urdhro, pa llogaritur pjesën e mparshme, kështu që po folëm për dhunë, jo, ka pjesën përpara, ju a tregoj tani. Ka makina të djegura, policie, ka urdhro shije. Zoti Fevziu, nuk mund të krahasojmë asgjë këtu. Urdhro. Këto janë, ky është 21 janari, urdhro. Ky është 21 janari. 21 janari janë skena krejtësisht papranueshme. Urdhro. Krejtësisht papranueshme. Me që folëm tani se, po megjithatë mos kthehemi tani se janë papranueshme, por ka një pjesë dytë 21 janari. Patjetër. Ka një pjesë të dytë e cila është turpruse për Shqipërinë. Është derdhur gjak në bulevard dhe nuk mund vihet kurse si shenjë barazimi. Nuk ju thash fare për shenjë barazimi, më thatë që janë më të dhunshme, ju tregova dhunë po kaq të madhe. Dhunë është arma. Dhuna, kur thashë më të dhunshme është përdorimi i armës. Dhuna është përdorur nga policia në atë rast. Këto rastet e fundit, këto protestat janë më të dhunshme fare. Ju tregova i protestë shumë më të dhunshme. Me pamje live mund t'ju sjell dhe protestat e fundit. Tani megjithatë mos merremi se kush sham më shumë. Po ju pyeta për përdorimin e gazit lotësiellës. Po a është e drejtë përdorimi i gazit lotësiellës në këtë nivel? Në Shkodër ju pash që ju hodh në sy gati përpara këmbëve kryetares bashkisë që po kërkonte thjesht kalonte në bulevard. Duhet ta kem edhe si pamje. Thjesht kërkonte urdhro. Kërkonte kalonte në bulevard kryetaria e bashkisë. Të kalonte në një bulevard i cili ku ishte ndaluar kalimi. Momenti që një qëndron polici është i paprekur, është autoriteti i shtetit shqiptar. Ne e kemi mësuar dorën keq me policë, si qytetar, si shqiptar. E kemi mësuar dorën keq. Kryetaria e bashkisë aty po bën një kordon mes qytetarëve dhe policëve që mos ketë përplasje. Jo, është mbrapa. Kryetaria e bashkisë kërkon thjesht kaloj. Dhe policia thos nuk kalohet. Dhe ndërkohë policia ndalon edhe autoambulancën që është akoma më e çuditshme në fakt. Ma nxirr pak gjashtën. Po ta shihni, është një moment që mbrin autoambulanca, ja, shiko, deputeti Flamur Noka ndalon njerëzit që të godasin policët. Shife. Vetëm se du të shohim se kur ndodh kjo. Mirë, dakor. Kjo është në fund. Ja, urdhro kryetaria e bashkisë Shkodrës. Shumë i ka ngritur duart lart tani. Duke tentuar të ndalojë goditjen ndaj policisë. Kto është për të përshëndetur. Paramash në fund protestës këtu. Dhe ndërkohë, mbasi që shprazur gur mbi policët. Më nxirr pak urdhro. Zoti ministër, shkon ambulanca, që me siguri ka një ambulanca s'mbrin kot. Ka një moment dhe policia nuk lejon lejimin në kalimin e ambulancës. Nuk besoj edhe në luftë që palët në luftuese. Kur vjen kryqi i kuq, hapen urdhro. Jo. Mund të ma shpjegoni këtë moment? Njërë, ambulanca ka një rrugë ardhje dhe largimi. Po? Dhe ne nga erdhi mund të shkonte ambulanca. Dhe aty ka patur tentativë për ta marrë ambulancën dhe për ta përdorur si mjet kundër policisë. Kjo është e gjitha. Ka qenë ambulanca për të përdorur si mjet kundër policisë? Po. Kanë hyrë protestues në të që ta përdorin për të hapur atë kordonin. Shive si përdorin gazin? Ai është spray. Nuk është gaz, ai është spray për të larguar. Është lehtësisht i gjetshëm dhe në treg spray. Ndërkohë, është korrekt përdorimi kaq shumë gazi lotësiellës? Ish-kryeministri Berisha ju ka quajtur lesh kimiku duke referuar një personazh të njohur të politikës irakiane. Nuk e di, Berisha, dhe unë në fakt e quaj Haxhi Mileti, atë, ose sjell si fatkeqësisë. Ndërkohë, si shkëmbim. Ju pyeta edhe një herë për gazin. Është lejueshëm gjithë ky përdorim gazi? Gazi është mjeti i shpikur për këtë punë, për të larguar. Gazi nuk vret, nuk është gaz helmues, është gaz lotësiellës, i cili të detyron të largohesh nga ajo skenë ku ti s'du të jesh. Hyn tek armët e rrezikshme? Nuk është armë. Është gaz lotësiellës, nuk është armë, se këtu janë përdorur se tash të merr të dëgjosh lëndë helmuese luftarake e përdorin deputet të opozitës. Lëndë helmuese luftarake Shqipëria nuk ka patur, i ka hequr, madje i ka zgjesuar kur ka qenë këta, nuk e din akoma që janë zgjesuar me një ndihmë amerikane. Po, ndërkohë, ky është gaz lotësiellës, gaz për përdorim policor, i cili përdoret për të larguar. Po, a mund përdoret gazi lotësiellës tek fëmijët si në bulevardin e ri, referohem një konflikti mes bashkisë dhe qytetarëve që duhet lironin rrugën?
e kuptoj me protestuesit që sulmokan institucione. Po qytetarët janë urdhro, shife. Me fëmijë dhe me njerëz të ulur me. Mund përdoret gaz lotësies dhe në këto raste? Jo, gazi kur Janë pamje normale këto zot Gillesh? Pamje normale nuk janë. Asnjë pamje ku ka gaz nuk është pamje normale. Dhe çdo pamje me gaz do na bëjë ndjemi keq. Dhe mos kujto se ndihem mirë kur përdoret. Por pamjet normale janë përcjellje anormale. Këto pamjet jo normale. Tash ka dhe një gjë këtu. Që Duhet dim, duhet kuptojmë që ne nuk mund të shpërdorojmë fëmijët kur përballemi me policinë. patjetër. Nuk mund të keq përdorojmë gratë kur në qoftë se ne pasi vendosur të bëjmë të ushtrojmë forcë me policinë, në qoftë se ne të fortët. Ne nuk mund të marrim gratë si mburoj, as fëmijët si mburoj, se është e dëmshme, edhe lufta kur bëhet lufta përjashtohet të moshuarit, gratë, fëmijët. Dhe këto janë skena të papranueshme. Fatkeqësisht të pashmangshme, sepse kemi të bëjmë me rrezik jetik edhe për jetën e policisë. Nëse policia sulmon me gurit vret, me mjete të forta, ka dy gjëra. Ose ne do ta lëmë Shqipërinë të bjem kaos, zoti Feziu, se du ta them, është e rëndësishme. E kam me veten time e kam diskutuar shpesh të ç'duhet bërë, cila do të ishte zgjidhja më e mirë në këtë periudhë, gjatë kësaj skizofrenie të pa kuptim. Zgjidhja më e mirë. Kush do të ishte zgjidhja në kuptimin e policisë ose të ministrit Brendshem? 2. Ose ta lësh. Ti lësh njerëzit të bëjnë ç'të duan. Ta djegim parlamentin, ta djegim kryeministrinë. Ku diun, ta djegim këto. Ti djegim institucionet të cilat simbolizojnë. Nuk më rezulton që ka pasur një intencion për djegur kryeministrinë edhe parlamentin. Po pse është vënë flakat e dera saj? Ka qenë flak simbolike se nuk ka tentuar ty në ta djegit. Deri tani, mundet, po deri tani nuk ka rezultat. Tentativa ka qenë vetëm për ta djegur. Atëherë kush ka qenë tentativa? Gjithë shqiptarët e kanë parë. Dakor, unë po bëj naivi, nuk e kuptoj. Kush ka qenë tentativa? Në moment protesta parë që hyn dhe u tërhoqëm po vetë. Asnjëherë s'e ndërhequr vetë. Vetëm me gazin lotësiellës. Vetëm me gazin lotësiellës e ndërhequr. Atëre Dhe po them, kam qenë gjithmonë para kësaj dileme. Ç'duhet bërë? Duhet t'i lëm ta djegin? Ama mos harrojmë, po djegim institucionet që simbolizojnë shtetin shqiptar, janë kolonat e shtetit shqiptar, janë institucionet të kushit kryeministria, parlamenti, ku diun. Ose qëndrojmë. Në qoftë se ne do të kishim zgjedhur opsionin e parë, ti lëm, ne do të prodhonim atë që quhet anarkia. Dhe ne nuk mund t'ja lojmë vetes sot, në 100 vjet e kusuar shtet, vend antar i NATO-s, që të bijem në anarki. Anarkia është më keq se sa diktatura. Por zoti Leshaj, zgjidhjet policore, zgjidhjet e forcës, edhe zgjidhjet ushtarake, që ju dini shumë mirë, nuk kanë dhënë rezultat në Shqipëri. Kanë qenë të dështuara. Absolutisht. Ndërkohë që zgjidhjet e vetme në këtë vend që kanë funksionuar kanë qenë zgjidhjet politike. Dhe ne duhet shkonim në zgjidhje politike, jo në një zgjidhje policore dhe ushtarake. Kemi dështuar në 97-ën, kemi dështuar në 91-ën, 90-ën fillim, në 91-ën, në 97-ën dhe në shumë raste tjera. Absolutisht po. Ka qenë madje një dështim më i madh se sa ana tjetër. Është ultima ratio. Në qoftë se politika braktiset, se është braktist politika, haptazi, është në zbim politik, edhe kanë kapur Molotovin. Tashi ne nuk mund ta lëm, edhe sikur duam ne Shqipërinë të bjerë në kaos përsëri. Nuk lejohet. Është antar i NATO-s. Duhet dënonim fajtorët që kanë vjedhur vota, fajtorët që kanë shpërndruar votën, personat që ju mbani akoma shefa policie duhet shkonin në shtëpi derisa të sqarojë gjë. Dhe atëherë vendi që tensionohet, jo duke i përgjigjur. Por përmes rrugës ligj, jo përmes vetë gjyqësisë. Nëse ai dutën e kap 1 herë, 2 herë, 3 herë, 4 herë, 5 herë, dhe asgjë nuk e gjen, dhe prapë shef para teje që kesh. Si do shkoj? Mos zoti Leshaj, se edhe mendoj dhe në herë dhe vetë me që e bëm bisedën kështu. Si mund shkoj një deputet i partisë s'ka rëndësi, ose i përgjegjësi i Partisë Demokratike në Dibër, dhe të dalë përballë shefit policisë që e ka vjedhur dhe e ka dëgjuar me veshët e vet që e ka vjedhur, i ka marrë 1000 vota më shumë, dhe që i thotë jam deri në vdekje me PS-n, jam gati të bëj çdo gjë për ju, dhe ai del prapë përballë. Si mund të shkoj ky njeri? Po ti isha në vend ti, jo nuk shkoj. Do të shkoj. Si të shkoj? Sepse s'ka rrugë tjetër. Që ta vjedhi prapë. Se nuk ka rrugë tjetër, do shkoj vetëm në rrugën institucionale. Që ti marrë votat prapë. Rrugë institucionale patjetër. Po kur shteti institucionalisht ti tregoj vendin që meriton atij personi. Nuk na ndihmon vetë gjyqësia më, se në qoftë se ne arrim, unë jam i pakënaqur sot me policinë. Kam vetëm një rrugë, të shkoj në gjyq. Mos i kthehemi pjesës krimit organizuar, si është debat i gjerë, do ju ftoj një herë tjetër. Edhe do vim me kësaj, sa ja vlen më shumë diskutojmë për atë. Sepse çështja e rendit publik është shumë herë më e rëndësishme se kjo dhe shumë problematike. Edhe mund diskutojmë herë, por po ju them këtë, nuk mund të lejojmë që vendi të bjerë në vetë gjyqësi.
edhe i parti politike, nuk është edhe nga Zoti, është një grupim interesi caktuar. Ky grupim nuk mund të thotë që unë shpërfill gjithë institucionet dhe do të futem... Që mërë zotri, po unë pyet çpun kanë bandit dhe kriminalit me zgjedhjet, më thatë vetë s'kanë asgjë. Çpun kanë këta që të shkojnë mbas njerëzve politik. Çpun këta e kanë zgjedhin votat, kërkojnë lista. Për hir diskutimit, ju jap bonusit edhe besoj atë që thonë ju. Që ka kështu? Që kanë gjithë ata? Gjithçka është e vërtetë. Kush është zgjidhja? Të kape Molotovin, të djegim institucionet? Jo, më të dëshkojmë ata që kanë bërë këtë gjë. Po, si dëshkojnë? Përmes institucioneve, përmes drejtësisë. Po, s'po funksionon. Përmes zgjedhjeve, përmes institucioneve. Drejtësia e para, pas se çkojmë aty. Po, s'mund të kthehemi në një situatë parakanonore, se kjo është të kthehemi edhe para kanunit. Ndërkohë që sot ka pasur një status ish kryeministri Berisha, nuk e di sa e vërtetë është. Të lutem, ma nxirrni pak materialin numër 10. Të lutem, Jo, është... Kurse, dua di, është asë. nuk ka asgjë të vërtetë. Thot doktor Brendshem Dogane Qaftanës është arrestuar kandidati i Partisë Socialiste Progresiste Ilir Xhakolli. Ai është kapur për kontrabandë me ndryrën e tavlandballës është liruar brenda 24 orëve. Kjo ngjarje është mbajtur në fshet nga policia e Sandëlleshit. Për këmbulën që ketë po ju them kaq. Po jap një përgjigje sot edhe për sa kohë ti ministri Brendshem. Çdo status të Sali Berishës e përgjigjëstroi paradhënie. Çdo status ti, sepse i kam të provuar. Të gjitha statuset e ti janë gënjeshtra 400. Të paktën ja 3-4 raste që asnjë. Vjedhja e Floririt, u ngrit gjithë Shqipëria tha luajti mend Sali Berisha ishte vjedhur Floririn krap. Po flas për këto. Do të hym tot fundit. Rasti i rrajes në mos e kishte denoncuar Berisha, e harruat rasti. Jo. Komisariatin e doli para ca ditësh edhe denoncoi policinë që tha me qyt pistolete ja kanë çar kokën atij shoqëruesit vet. Mirë, mund vërtetua që ishte au vërtetuar rasti i fushkruajs. Au vërtetuar rasti i KLAN Balinit që ishte dorëzuar në polici. Para media. Çfarë u vërtetua? Që është dorëzuar dhe po vjen në Tiranë. Po çfarë është kjo? Kjo është vërtetimi i faktit. Po vërtetimi i faktit edhe ai për fakt po thotë. Berisha ose Haxhi Bileti që i them unë, përgjithsisht jep, jo përgjithsisht, po rregullisht jep lajme të rreme për Shqipërinë. Rregullisht. Po rregullisht kanë dalë lajme të vërteta. Po. Asnjëherë më. Po ja po të para ca ditësh në janar deklaroi që tek bodrumet e Ministrisë Brendshme po digjeshin serverat ku ishin dhënat e Teamsit e dhënat dhe akuzonte që ne banda kriminale. Ja kjo, këtë e mbani mend? Kur foli për avionet e drogës, e quajtën Mushkonja, ja ku ngeli avionin në... Ja për rast. Me avionin ka histori gjata, i jefa. Po s'ka rëndësi urdhro, ja. Po çfarë do thotë kjo? Po kjo pse më thatë që s'ka zi fakt, ja ku dele vërteta. Po ai mund të thotë që edhe sot është ditë e hënë edhe nuk po flas për këtë kategori. Unë them pretendimet e tij të rreshtoj gjithë pretendimet e fundit, të deklaratave ti janë të gjitha gënjeshtra, manipulimet të tmerrshme të opinionit publik. Që më advajzën ka vaj atje, që... Po, ai rast doli vërtet, pas. Shkatroj Shqipërinë me gënjeshtra. Po, doli rasti vërtet, rasti Kavajës. Po, rasti vërtet, rasti ishte i gënjeshtër. Si ishte i gënjeshtër? Ishte i gënjeshtër pretendimi i tij që thotë e zbulova unë, e denoncova unë. Denoncimi i tij ishte mbasi ishin futur burgat e djemt. Mbasi ishin në burg e djemt, kur ai bëri denoncimin. Po mbasi bëri ai u vu në lëvizje dhe policia, ishte mbajtur fshet. Po policia bëri mirë që mbajti fshet, se ishte bëj rast për një minorene që s'duhet bë publike më. Po këtu të merr me këtë. Ta s'din të truajnë asnjë gjë që jo gjithçka që di policia duhet ta thotë. Sepse këtu ndodh që ka raste që përfshihen të vërteta në mënyrë. Jo, nuk është e vërtetë. Domethënë, rasti i Kavajës ishte rast që ata djemt, minorendat ata, ishin futur në burg. Kishte kohë që ishin një ditë që ishin futur në burg dhe ky bëri një atë statusin e tij, atë sepse nuk dha asnjë reagim policia. Sepse policia nuk i dha reagimin me detaje. Po nuk jepte emrat policia, po mund të jepte me detaje më. Nuk jepet çdo gjë e policisë me nuk jepet për arsye etike. Dhe policia sa u bë zhurmë. U bë zhurmë, po çu zgjidh. Po si, po nganjëherë të paktën vjen që në vëmendje si. Po rasti, se dolëm nga tema, rasti ata ishin në burg, çështja ishte zgjidhur. Bravo, bo vetëm zhurma. I rikthehem dhe një herë pyet. Zoti Lesha, jeni të vendosur që në datë, pra jeni të bindur që në datë 30 do zhvillohen zgjedhjet? Në datë 30 do zhvillohen zgjedhje. Po nëse qytetarët e Shqipërisë dalin masivisht për të mos lejuar zgjedhjet? Atëherë thashë jemi ke rasti meteorëve, që na goditën meteorët. Unë them që në datën 30 do të ketë zgjedhje, organet përkatëse kanë marrë të gjitha masat, infrastruktura është e garantuar, policia është në rolin e vet deri ditën e zgjedhjeve, të plot për të mbajtur. Edhe ditën e zgjedhjeve ka atë rol që do të ketë do ta ushtrojë me vendosmërinë e saj. Çdo më thënë ushtrim me vendosmëri, për çfarë? Në qoftë se do të ketë nevojë për ndërhyrje. Nëse do ketë nevojë gjithandej grupet e gatshme të lëvizin xhiro nëpër Shqipëri, nuk do bëjë xhiro. Por policia do të zbatojë ato detyrimet e saj ligjore nëse kërkohet. Unë jam i bindur
në konsideratet e gjithë situatës, në konsideratet e informacionet tjera tjera, që dita e zgjedhjeve do të jetë një manifestim dinjitos i shqiptarëve për të ushtuar drejtën e tyre. Besimi, ne kemi drejtën të jemi mos besues dhe të ngrem. Besimin e kam të bazuar, flasim Ministri Brendshem. Nga informacionet që kam. Nga informacionet që keni, që gjithçka do të jetë normale dhe s'do të ketë problematik. Problematik në zgjedhjet në Shqipëri ka patur për herë, sporadike. Po flas për sporadike. Por integriteti i zgjedhjeve zgjedhjeve është një vendim të opozitës për të mos lejuar të zhvillohen zgjedhje, jo për çështje sporadike. Unë di këtë që zgjedhjet do të zhvillohen, masat janë marrë të plota, infrastruktura është e garantuar e ngritur dhe ato do të zhvillohen. Sot lexova në shtyp që policëve që do rinë në qendrat e votimit ju janë dhënë edhe bomba gazi lotësjellës, si mund t'i hedhin dhe vetë, është e vërtet? Mos e lexoni shtypin shumë. Po si mos lexoj shtypin? Po mos e lexoni se shtypi për fat keq përmbanda shumë lajme të rreme. Po shtypin mos e lexoj. Prokurorisë mos i besoj. Përgjimeve mos i besoj. Denoncimet e tjera mos i besoj. Kam mënyra të mjaftueshme për të informuar. Për shembull, këtë pyetje mund ta bëni direkt te ne. E do them që jo, nuk është. Nuk është e vërtetë. Po, s'është e vërtetë. Sa policë mobilizon Shqipëria ditën e diel? Gjithë policia është e mobilizuar ditën e diel. Sa është totali i policisë shtetit me gjithë trupat speciale? Mbi 10.000 veta. Mbi 10.000 veta. Për të ruajtur 5.400 qendra votimi apo jo? Po, të cilat nuk janë të rrezikuara. Nuk janë të rrezikuara. Po jo, nuk janë të rrezikuara gjithë qendrat e votimit. Kush i rrezikon? Nuk po rrezik, po flas nëse do ketë publik që do dali për të në 5.000 qendra votimi, ne nuk i dim që janë të rrezikuara se nuk di kush është rreziku i tyre. Nëse keni informacione për zona specifike që janë të rrezikuara sipas jush? Përgjithsisht informacionet që ne kemi flasin për një ditë të normale zgjedhjesh. Nëse në një pjesë të qendrave të votimit, s'po i marr të gjitha, nuk do lejohet zhvillohen zgjedhje, do ketë problem, çfarë do ndodh? Do të mbaj përgjegjësia që do t'i dalë përballë ligjit. Deri tani keni shoqëruar apo ndaluar rreth 300 veta zoti Leshaj. Duket situatë normale kjo për një vend NATO-s? Një vend NATO-s varet. Nuk është situatë e dëshueshme. Po situatë normale është për një vend NATO-s i cili mos ta lër veten të degenerohet për hir të një grupi të caktuar. Një vend i NATO-s nuk do të bjerë në tokë për interes të një grupi të caktuar. Kush do qoftë. Pra normale, kjo është normale. Anormale do të ishte sikur të ishte rënë vendi në tokë për interes të tyre 300 vetëve. Kjo do ishte anormale. Dhe po them që një vend i NATO-s, pikërisht nga që jemi vendi i NATO-s, por për më tepër që jemi vendi i NATO-s, ne nuk mund të lëmë që një hapësirë e NATO-s të bëhet zonë kaosit dhe të bëhet zonë pasigurt. Ndërkohë, zoti Leshaj, në fillim duket sikur profili juaj do ishte kryesisht një profil teknik si ministri i Brendshëm, ju jeni përfshirë dhe në debate politike. Keni ambicie për të vazhduar në politikë më tej? Tash funksioni është funksion politik, nuk Patjetër, funksion teknik dhe funksionin e ushtroj politikisht. Pavarësisht se nuk jam politikisht i përfshirë. Në kuptimin nuk jam i angazhuar politikisht. Po ama funksionin politikisht e ushtroj, sepse kam mbështetje një partie politike e cila më ka dhënë besimin për ta ushtruar. Për të ardhmen nuk e di, nuk besoj që është pasioni i madh i politika. Dhe pasioni im i madh është institucioni, është Shqipëria po. Shqipëria s'duhet bjerë në tokë dhe këtu kam rast të ftoj gjithë qytetarët, të mendojmë mos ta lëshojmë në tokë, mos t'i heqim se pak tulla ka kjo ngrehina jonë, pak. Për fatin e keq të gjitha palët në këtë vend flasin emër Shqipërisë zoti Leshaj. Edhe opozita, edhe ju, edhe pala tjetër. Dakor. Por në fund fare e pson padyshim Shqipëria. Të bëjmë diçka themun. Por dhe pyetja edhe një herë insistojnë këtë pyetje sepse më duket. A keni ndërmend ju si ministri i Brendshëm ti rekomandoni minimalisht ose ti kërkoni drejtorit policisë të pezullojë këta policë që kanë rënë në përgjime për vjedhje votash? Të paktën dhe ditën e votimit mos i çojë atje në zonë. Këta policë për cilët flisni herë, ta nuk janë efektivisht, me sa di unë, nuk janë në polici tani. Ku janë? Nuk janë në polici. Nuk janë në polici. Nuk janë aktiv në polici? Nuk janë efektivisht në polici për bërë kohë. Se jam interesuar kam pyet ku janë, më ka thënë që nuk janë në polici. Tash unë nuk e di pranin ku janë fizikisht, por më kanë thënë që nuk janë në polici aktualisht. Po bëhet kohë. Para arsye shëndetësore apo arsye të tjera, nuk janë efektivisht në shërbim. Por nuk mund t'i kërkoj të ushtroj kompetenca që ligji nuk i ka. Ligji nuk parashikon. Në qoftë se nuk kemi evidencë, nuk kemi prova për përfshirjen në veprimtari të paligjshme të një punonjësi policie, nuk mund nisim. Po me prova shkon në burg ai. Në momentin që kjo kthehet në provë, se kjo është indicie e qëndësishme, në momentin që kjo kthehet për shkon në burg, nuk ke nevojë ta heqësh ti nga. Në qoftë se ai ka bërë vetëm për burg, atë do shkojë të thjesht në burg. Nëse i vërtetohet, nuk mund të jepet një mas tjetër paradhënie. Një oficer policie që mund të marrë kërkojë 1000 vota shkon në burg. Ka një
dhe du t'u jap një rekomandim kushdo që të merret me këtë rast. Në qoftë se ka ankesa për sjelljen kushdo, çdo qytetar, dhe ne kemi për ditë raste ku angazhohemi në ndjekje të ankesave të qytetarëve për veprimtaritë të policisë. Pra ju nesër mund t'i drejtoni policisë. Shpirti vllai dhe strategjia ime funksionon, thot për zgjedhjet. Çfarë strategjie për zgjedhjet ka drejtori i policisë Dibrës? Cila është strategjia për zgjedhjet e drejtorit policisë? Pun ka drejtori i policisë me strategji? Mos bëj të spekuloj dhe unë them që është strategjia për është mirë mos spekuloni sepse spekulimi nuk është dhe ju e dini shumë mirë që nuk po flasim për spekulime. Po këtu mund ta ludojmë, dakord jam. Po këtu jemi në fushën e aludimit dhe thash një herë. Aludimit me zë, pa figurë po me zë. Është kthyer në një kështu moment entertainment kjo për shumë qytetarë për dëgjuar, po ja kemi shkatruar dosën. Sepse qytetarët po vërtetojnë një gjë që ju e quani paranoj, që opozita e mendon si të vërtet, dhe qytetarët po e vërtetojnë që votat ose votimi shkoka në mënyrë tillë, zgjedhjet shkoka në mënyrë tillë, ku shefi policisë thotë kam strategji, që i kam të zgjidhur, ti e komisar politik i thotë ati tjetër është personi, ky është problemi. Zhargon. Edhe prandaj ju thash dhe njerë, ju drejtova dhe në fillim ju drejtohen dhe në fund. Si një general i këtij vendi, si një intelektual, si njëri që ka shkruar libër, si ju duket kjo që flasin ata persona? Në qoftë se do ta marrim siç është, tekstin siç është. Pra nëse do ta besojmë siç është. Gjithkohë teksti. Ai siç është, ai është me zë. Është një tekst i cili nuk më bën të ndihem mirë. Kaq. Nuk më bën, nuk është teksti im. S'është teksti jot nga ana. Në kuptimin që s'mund ta ndërkohë ju bën të dyshoni për vjedhjet zgjedhjeve? Jo domosdoshmërisht. Jo domosdoshmërisht. Jo. Vërtet jo. Po për çfarë flasim? Sepse nuk shoh asnjë substancë këtu që të ka të bëjë me vjedhje. Tu shoh njerëz që diskutojnë, që janë të motivuar të... Mirë, vjedhje, po që tani deformimi votës, shantazhi për të marrë votën. Po shantazhi nuk e shoh këtu. Shantazhi ju e tregoj unë te drejtori i arsimit, që i thotë drejtorit të shkollës si po zvotuat, ikën nga puna. Ky besoj quhet shantazh. Po shantazhi duhet të ishte ushtruar. Në qoftë se kemi prova që është ushtruar shantazhi. Do ta bëjë prokuroria dakord se s'mund ta bëjë. Jo, në qoftë se po themi është ushtruar shantazhi, në qoftë se mësuesi ka ikur etj. Prandaj do duhet verifikohet. Prokuroria duhet të kishte arrestuar në flagrancë ata dhe kur kanë shpërndar lekët, edhe kur kanë bërë. Prokuroria do të kishte verifikuar këto fakte, do të kishte verifikuar në terren. Do ta kishte shkuar dhe ta kishte parë. U hoqja mësuesi nga puna? Po, atëherë ishte konsumuar fakti kriminal. Patjetër dhe ka shumë forma, po unë ju thash prokuroria deri më sot akoma si ka thirrur as ti. Ka shkatruar këtë dosje, kjo më vjen keq, është shkatruar. Atëherë dhe parashikimi fundit, mendoni që data 30 mund të ketë përplasje? Unë nuk mendoj që data 30 do të ketë përplasje midis qytetarëve shqiptar, sepse ne është edhe sigur përpiqemi të gjithë ne, edhe gjithë partitë politike të përpiqen, shqiptarët nuk përplasen me njëri tjetrin sepse janë më të zgjuar se sa partitë e tyre. Por më thatë zotë ministër që nëse dalin qytetarët që të mos ketë zgjedhje, atëherë policia nuk ka çfarë të bëjë. Sigurisht s'ka çfarë bëj policia. Dhe policia s'është për të përballë me qytetarët. Është për të përballë me kriminalët. Ky është klientela e policisë, krimi. Atëherë dhe kush përballet me policinë merr këtë emër, kriminal. Por këta nuk janë shumica popullore shqiptare. Unë fola për qytetarët, nuk fola për kriminalët. Jo, për qytetarët s'ka asnjë problem. Dhe ndërkohë, zotë ministër, do ju kërkoj vetëm një, po e quaj, kompromis që me të mbaruar kjo situatë, sepse sot ishim fokusuar vetëm tek zgjedhjet, të kemi një bisedë tjetër, ndoshta në fillim sezonit të ardhshëm për çështjen e krimit, që mbetet një nga problemet më të mpreta dhe më të rëndësishme për çdo qytetar të Shqipërisë dhe patyshim edhe për mua. Do të vi me kënaqësi, po ju them vetëm një fjali përpara se sa të vi. Situata e rendit publik të Shqipërisë sot është në nivelin më të mirë historik. Të mund ta diskutojmë, pasi unë jam përgatitur për këtë temë, unë kam një mendim të ndryshëm. Perceptimi është tjetër gjë, po faktet që kemi... Unë do të qëmtoj faktet dhe le t'i përballim në kontekstin historik në ditën më të mirë të saj. Po i them një shifër dhe mbylla, në vitin 2018 kemi patur 51 vrasje. Në vitin 2012 kemi patur 126 vrasje në Shqipëri. Në këtë harë kohor kemi shkuar në gjysmën e Mirë është mos e krahasojmë se Semir Tahiri u mburr një herë që kishte më pak vrasje një vit dhe i ndodhen 10 vrasje brenda javës. Kështu që inshallah mos më mirë mos mburremi me këtë. Po thashni s'po mburrem, jo. Po i them për të thënë një panoramë se ku jemi. Ndërsa perceptimi është çështja juaj. Atëherë ju falenderoj që ishit sot në studio. Në pjesën e parë kemi ndjekur këtë intervistë me ministrin e Brendshëm Sandër Leshaj. Në pjesë do hyjmë në spotet e para publicitare, në pjesën e dytë një bisedë në studio për atë që ka ndodhur në Stamboll, ka qenë lajm ndër më të rëndësishëm të gjithë mediave botërore, ku kandidati i opozitës, Partisë Republikane, Popullore Republikane të Turqisë, Imamoglu, ka fituar përballë kandidatit të Partisë
se presidentit Erdogan, mbasi ishte një votim i përsëritur në mars, diferenca midis tyre ishte e papërfillshme, 0,02%, rreth 13.000 vota në 8.5 milion votues, ndërsa aktualisht ajo shkoi në rreth 800.000 vota, 780.000 vota në 10 milion e ca votues. Pra është një bisedë, ndërsa në pjesën e tretë do rishjemi më pas. Po kalim spotit dhe publicitari, rikthehemi sërish transmetim.